kur I kthehemi pas këtij mesazhi promocional që ndoqëm për të thënë në fakt një nga sugjerimet ose një nga frutat më të preferuara të grupit dhe të stafit Ora Verore, banaera e cila e ka shoqëruar këtë staf prej 3 vitesh tashmë dhe çdo familje shqiptare që nga viti 1995 gati 27 vite në treg duke treguar besueshmëri për të gjithë klientët e saj. Banaera, cilësisht je aromë, si që ne ndjekim shpesh në për spotet e banaera. Tani do të shkojmë në një insert shumë të bukur, që ju në mënyrë kategorike nuk duhet të largoni nga ekrani. Është një insert I cili, le të themi, I ka të gjitha, ato që në fakt shqiptarët nuk është se I provojnë shpesh kur janë me pushime në verë. Ose kanë me në dalin klab, gjuën e I që, e kupton? Ne kemi provuar... Po ka filluar të bëtë? Po, disa sporte ujore me Sky Sport Center, një intervist me Jonathanin I cili nuk mungon asë njerë për Ora Verore, pasi na sjell atë adrenalinën, aventurën dhe eksplorimin, ndoshta e disa gjërave të tjera që njerëzit duhet të bëjnë në fakt kur të jenë me pushime. Unë kam shijuar pafund këtë moment sepse kam patur këtë frikacakun me vete që me thënë drejtën ne dashuroj kur ka frikë edhe kur bërtet aty në gjithë me mua. Shumë të bukura. Por gjithsesi. Gjithë më gjaj me një personazh tek filmat vizatimorm. Po le ta ndjekim materialin për të kuptuar më shumë se për çfarë po flasim. Zgjedhësh të pushosh në verë në jugun e Shqipërisë nuk do të thotë vetëm të qëndroni në shezlon duke marrë disa reze dielli e duke shijuar një koktejl. Por duhet të eksploroni pak për të provuar disa aventura të reja dhe për të marrë disa doza adrenaline që t'i falin vetëm sportet ujore, por jo vetëm. Jemi në një nga plazhet më të dashura të rinisë shqiptare, ku përveç detit të bukur dhe dalgëve të mëdha, aty do të gjejmë dhe një shumë llojshmëri sportesh ujore nga Sky Sport Center. Takojmë sërish me Jonathanin edhe këtë vit për të mësuar se çfarë lloj sportesh do të gjejmë në Sky Sport Center. Përshëndetje Jonathan. Përshëndetje Feride, mirë se erdhët edhe këtë vit në Sky Sports. Është një vit I veçantë për ne sepse kemi shtuar jo pak, por disa aktivitete, siç janë aktivitetet e ujit. Siç shikoni, jemi ulur mbi një banane. Kjo banane funksionon për të tërhequr pra njerëzit nga skafi, gjithë që ndrojnë ullur këtu me masat të sigurisë maksimale, sigurisë, si që shikoni janë helmeta, janë dhe jelekët, cilët e bënë shumë të sigur të këtë sport, dhe gjithashtu janë edhe ringot, cilat ne do I provojmë pak më pas, e një të mënyrë, pra dhe ato të rriqen nga skafi dhe bënë një gjiro fantastike, plot adrenalin për para plajit palasës. Aventur dhe adrenalin në Sky Sport. Çfarë risie kemi këtë vit? Kemi sportin me bananen, kemi dhe? Kemi dhe ringot. Ringot dhe fly fishet e vegjel I quajmë ne, janë ato nuk janë në formë rrethore siç janë ringot zakonisht, por janë me këndet e ngritura dhe funksionojnë po prapë për të njëjtin gjë për të tërhequr nga skafi. Por gjitha këto pajisje këtë vit janë të reja, janë sigurisht shumë të sigurta
dhe ofrohen shumë thjeshtë për gjithë njerëzit që duan t'i provojnë. Përveç parashutave, që dihet tashmë kush e kërkon Gjonatanin e gjen tek hedhja me parashut. Përveç parashutave, Sky Sporti, çfarë lloj sportesh të tjera mbulon si jet skit, skafet, udhëtimet në plazhe të ndryshme? Për këtë na tregon më mirë. Siç e thëdhe ti Feride, përveç fluturimit, që është padyshim ajo emblema jonë, pra është sporti më i kërkuar, të cilën e jemi më të mirët pa dyshim në këtë gjë. Dua ta them në fakt për para se të shkëputemi nga fluturimi, që këtë vit kemi risi Vlorën, pra Sky Sports i ofron fluturime turistike dhe në malin e Vlorës, në malin e Shashicës. Nuk është vetëm llogaraja gjatë verës, pra kushdo që do ta provojë fluturimin dhe në Vlorë mund ta bëjë këtë gjë për ditë në Shashicë. Përveç këtyre, ne këtë vit kemi edhe, siç e the, turet me skafe, pra të gjithë destinacionet e Karabrunit, por të gjithë rivjerës shqiptare deri në jug në Sarandë, ne organizojmë ture për dërguar grupe njerëzës të cilët duan të vizitojnë. Kemi të gjithë të sportet e ujit, ringot dhe banane, siç e përmendëm, dhe fly fishing. Kemi scuba diving, që për herë të parë këtë vit do të kemi disa objekte të zhytura në plazhin e Palasës, dhe të gjitha njerëzit që duan ta provojnë zhytjen dhe të shikojnë këtë bukuritë e jashtëzakonshme të palasës në New York, mund vinë ta provojnë me zhytës profesionist, siç ka qenë çdo vit. Përveç këtyre janë dhe jet skit, ato që janë një nga produkti më i kërkuar, do thoja, në i shqiptarëve, sepse dihet që shqiptarët shkojnë më shumë pas atyre sporteve që janë më thjeshta për të bërë. Edhe pse ne ofrojmë edhe ture me kanoe, me stand-up paddle gjatë perëndimeve, të cilat me të vërtet që t'japin një kënaqësi të jashtëzakonshme, të shijosh perëndimin mbi një stand-up paddle, duke bërë yoga mbi stand-up paddle-in në një vend kaq të mrekullueshëm sa Palasa. Gjonatan, sa favorizojnë dhe sa jo kushtet meteorologjike për sportet ujore? Ne varemi shumë nga kushtet meteorologjike, ashtu siç edhe fluturimi ndikohet shumë edhe deti ndikohet shumë, sepse shpesh Palasa mbahet për një vend me një mot pak tekanjoz, pra ka gjithmonë, jo gjithmonë, por ka shpesh raste ku është era shumë e fortë dhe sigurisht jo vetëm sportet e ujit nuk mund t'i bësh dot, por edhe të lahesh me raste nuk është mirë. Kështu që sigurisht i varemi shumë nga kushtet e kohës, por edhe turet me skafe që ne organizojmë pa dyshim që varen, sepse në momentin që ka det apo ka një erë të fortë, nuk është komode për pasagjerët dhe ne jemi shumë rigoroz dhe shumë strikt te kjo pjesë. Nuk rrezikojmë asnjëherë sepse siguria është e para pa dyshim, por që pa dyshim që varemi shumë nga këto kushte. Siguria është e para për Sky Sport Center. Le ta marrim këtë si sloganin tuaj dhe për këtë dua të të pyes. Ka patur ndonjë rast të vështirë ku ju e keni ndjerë dhe veten të vështirë dhe si keni reaguar? Pak më parë dëgjova para ca ditësh disa lajme që patet një rast ku dikush rrezikoi jetën. Shumë e vërtet, në fakt siguria është padyshim shumë e rëndësishme për ne, për sa i përket aktiviteteve që ne ofrojmë. Nuk kemi pasur asnjë rast të vështirë, duke qenë se edhe në momentet kur ne shikojmë që ekziston një mundësi sado e vogël rreziku, ne nuk e bëjmë atë gjë, sepse për ne padyshim që siguria është e para. Por shpesh ne këtu jemi edhe si do thojë rojtarët e plazhit, sepse shumë kemi pasur shumë raste kur është dashur që ne të shkojmë të ndihmojmë njerëz. Rasti i fundit ishte para 3 ditësh, ishte një familje, ishin prindrit dhe fëmia 6 vjeç, të cilët kishin dalë me kanoa para dite, kur deti është i qetë, dhe më pas gjatë drekës, kur filloi era fort nga gryka llogaras për poshtë, era i spostoi në drejtim të detit hapur dhe ishte e pamundur që ata të ktheheshin pas. Fati i tyre ishte që kishin telefon me vete, njoftuan autoritetet dhe autoritetet më pas na njoftuan neve, të cilët ishim të parët që i shkuam në ndihmë, i morëm dhe i kthyem përsëri në breg të sigurt, fatmirësisht. Në vijën mbretëtare këtu të palasës shoh shumë mjete të ankoruara, mjete të cilat njerëzit provojnë ato aventura dhe adrenalinat e tyre, por këto janë dhe private apo vetëm të Sky Sport? Si funksionon? Shumica e mjeteve në fakt që ju shikoni pas janë mjete private, pra janë njerëz që kanë këto mjete dhe sigurisht që si çdo njeri që ka një mjet detar, do që të ketë mirëmbajtjen, do që të ketë shërbimin, pra për ta futur në det, për ta nxjerrë nga deti, për të bërë ankorimin, për ta parkuar. Të gjitha këto janë një shërbim që ne si Sky Sport si ofrojmë. Siç e shikoni, këtu është nuk është vetëm një qendër sportive tashmë, është edhe një pikë marine shumë e madhe. Ka shumë mjete që qëndrojnë ankorohen te ne dhe
me krijimin e kushteve të reja, siç është edhe modi i mjeteve, sigurisht çdo gjë bëhet më thjesht. Edhe një pyetje të fundit kam Jonathan, për shqiptarët të cilët zgjedhin të kalojnë pushimet në jug. Me aq sa ti ke arritur të kuptosh nga ta, cili është sporti më i preferuar i shqiptarëve dhe a zgjedhin ato ndopak sportet ekstreme ujore apo më të lehtë kanë të pushojnë në shezllone, të shijojnë një koktejl dhe të marrin rreze dielli? Në fakt, kjo është arsyeja pse ne kemi krijuar Sky Sports Center këtu në Palas, është që t'i ofrojmë pushuesve shqiptarë, por dhe turistëve tuaj, aktivitete gjatë pushimeve verore. Pra jo vetëm të vinë dhe të qëndrojnë për shezllone dhe të ushqejnë apo të pinë, por edhe të bëjnë aktivitete të cilat ndihmojnë nga ana psikologjike, ndihmojnë që të kalosh një kohë të bukur, por ai padyshim që shërbimi më i kërkuar për ne ngelet fluturimi, nga Maja Llogaras dhe gjithashtu dhe sportet e tjera ujore si që janë turet në skafe apo jet skit. Mirë, si shpirt aventurier që jam, besoj jemi gati për të provuar disa sporte dhe për të marrë pak adrenalin me Sky Sport Center. Kthehemi sërish në program, shumë i bukur është në fakt dhërmiu, me gjithë të mira dhe të këqija që shpesh i shoh në rrjetet sociale, por mua m'bën përshtyrë diçka Feride. Tani ky zjarri këtu në majën, në malin e Çikës, në majën e malit që është në fushpamin e dhërmiut. Tani ky shteti jon një helikopter më vëlla, nuk e kishte që ditën e parë ta shuante, nuk e dihen e janë, ndihmon dot me një plan të shpejtë të zjarrit. Në fakt edhe tymi po thuaj se ka pushtuar gjithë bregdetin e dhërmiut, na vjen keq për këtë fakt. Është realiteti i hidhur që do duket edhe në kamerat tona sepse po na pushton tymi. Më vjen të marr gjithçfarë stafit me kova dhe ujë të shkojmë ta fikim o vllajë. Kupton, nuk e di ç'bëhet në këtë vend, por gjithsesi le të flasim për gjëra të mira, siç është patos. Patatinat patos me referitë të preferuara tënde dhe e preferuara ime, patos me 5 djegë dhe patos i jeshil për Feriden.
dhe për të gjithë shqiptarët shoqëron këtë program në këto ditë të nxehta, sepse patosi konsumohet gjithmonë. Po, edhe është shoqëruesi më I mirë I mbrëmjeve edhe I momenteve të tjera gjatë ditës, sidomos për shoqëri. Unë e kam gjithmonë me vete patosin tim jeshil. Dhe me patosin shkojmë në një shkëputje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë në program me një super personazh shumë të dashur për ju. Jo.